الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمتي بركاسن بيتم الله تمادروار بيتم الله فلندريم ذي بيتم بري الله تنديم كركويم اللوسم الله امادروار مشيروه سيد مشيبر سنتنا فالي جنات ذي قبيم تونا جثاشتو باشا الله ذي بكيم تتي شوفش بي بروفيتين تون محمد عليه السلام mbi familjen e tij të dashur, mbi shokët e tij të nderuar dhe mbi çdo besimtar i cili ndjek rrugën profetike deri ditën e fundit. Besimi në botën tjetër dhe dobitë dhe frytet që jep ky besim. Besimi në jetën tjetër është prej shtyllave të besimit islam. Allahu e ka shoqëruar përmendjen e besimit tek ai me besimin në jetën tjetër në 19 citate të librit të tij nderuar. Allahu e ka theksuar shumë fort se dita e ringjalljes, dita e gjykimit, pa tjetër do të ndodhë. Askush nuk shpëton prej saj dhe askush nuk mundet të mos e përjetoj. Allahu i lartësuar thot, Allahu është ai që meriton të adhurohet i vetëm dhe askush përveç ti. Ai sigurisht do t'ju mbledh në ditën e gjykimit, nuk ka dyshim në të, nuk është asnjë më i vërtet se Allahu në fjalët e tij. Me besimin në botën tjetër kuptojmë besimin e sigurt në ato që Allahu na ka lajmëruar në librin e tij dhe i dërguari lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të. Se çfarë do të ndodhi pas vdekjes, sikurse me këtë besim kuptojmë rëndësinë e punëve të mira në bazë të asaj që na nxit ky besim. Besimi në botën tjetër përfshin gjithashtu besimin në shenjat, pra lajmëruese të ditës së gjykimit, besimin në vdekjen dhe çfarë do të ndodhë pas vdekjes, si pyetjet e varrit, dënimi dhe shpërblimi në të. Gjithashtu besimin shtetëllimisht në ato çështje që do të ndodhin në atë ditë, si fryrja e bririt, besimin në ringjalljen dhe ngrumbullimin e njerëzve për gjykimin e tyre. Besimin në mbledhjen dhe bashkimin e krijesave në një vend dhe se çfarë do të ndodhin me ata. Besimin në takimin e Allahut të madhëruar, në shfaqjen e punëve, në llogarinë, në marrjen e hakut të atyre që u është bërë padrejtësi nga zullumqarët. Besimin në shpalosjen e dosjeve dhe çdo kush do marri librin e tij që i takon, një grup nga e majta dhe një grup tjetër nga e djathta. Besimin në peshoren, në urën e siratit, në haudin, liqenin e profetit ton, Muhammedit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, në ndërmjetësimin e profetëve dhe njerëzve të mirë, në xhenetin dhe zjarrin. Dhe nëse vërtetohet ky besim, në zemrën e besimtarit, në zemrën e muslimanit, do të japi fryte madhështore, prej të cilave është dëshira e madhe, për të vepruar punë të mira dhe shpresa e madhe në shpërblimin madhështor të asaj dite. Frika e madhe prej kryrës e gjunaheve ose të kënaqesh me to, frik prej dënimit të asaj dite. Besimin në botën tjetër je besimtarit largim të brengave, kur sprovohet në këtë bot me humbje të mirave, sepse ai shpreson të shpërblehet me të mirat dhe shpërblimin e botës tjetër. Besimin në botën tjetër e mbush zemrën e besimtarit me paqe e qetësi, dhe largon prej tij ankthet, mërzitjet, zemërimet dhe pesimizmin. Besimi në botën tjetër ruan vlerat dhe moralin e lartë dhe të frenon të mos usulesh kënaqësive të dynjas. Nëse njeriu beson me bindje të plot se ajo ditë të vi, do të përgatitet me përgatitje të madhe dhe do të përpiqet me zëll për atë ditë. I lartësuar i thot, o ju të cilët keni besuar, përkushtohuni në bindjen ndaj Allahut, të ruheni nga dënimi i tij dhe le të shikoj njeriu çfarë ka përgatitur për nesër. Përkushtohuni Allahut, Allahu është i mirënjohur me atë që punoni.